Din fost carabineră? Eu. Ce mi-e geană ce mi-am? Stai, roamă, eu. E bisuan? I-am să zân, me vret coța gafore. Kishtë të vrarat në atër e kurumba? Të sa gjaj malsoj? Që fash? Zdi? Gjini gjë për një të pla gosër? Masës ma lushi? Kotë më bini një qafë. Zdi gjë? Zekë me karabinjerët në shastisi. A dini që bëni ju? Shikoni punët e juaja. Shkoha se vënë ua. Një në papshim. Një në papshim. Shkoha në papshim. Doni të tregoj unë sa kam i ka lepori, ha? Të shkuara, gjëgja. Të shkuara, të harruara. Ore, a do të më lidhni ju mend njëherë? Se, gjëgja, që përbën? Ju që përbëni? Shmas. Hani në qenë ka njeri mes ju që dy burba të cilën ka. Ganimi banoshit. Pashanenën, a i zezine shurë dhe se ka fitur. Cilë është taj? E, a jështë në lërë drejol që të fublet në dorë. Mara një sa jeni ju. Rikni shpej deri sa si vërët byt me këdru. Si përmjëllëm i dëtë si gogoli. Eruan më lirin si pulle a zaqtë. Po pëse eruan? Kush e di? Thonë se mban branda një nusë të rëmbyrë. Shish, vresh mojës. Ore si jemi kërku shi as një fmiti me radis. Pësa thua? Që si shkojmë natën, punë që zvenet. E po të aprovojmë. Takojmë i sonë të të projmë më lirë.
jam kokën. Ai kanë thënë unë se përshkatare mullisi, pëshurin me një kungë. Kokën e japë nëse përshkatare nuk fshet dhe qka të mullisi. Ska shte fshet. Ka para, ari, qmas. Nuk e besoj. Nuk e njerë si atë e më i fanë. Botën e ka kërkuar me anije. Prej këtu e ne Itali. Se ka lundrua, e, më shumë ka parë detë se sa tokë. Mos i prej. Ha? Prej kështë e bukur. Kush, unë e bukur. Pasha nënën, ta shohë është ta mirë të rinjë kështu pjokët. Se zhjullë pacët për vina ta karabinjera? Se janë karabinjera, më i fanë. Pa e deka kur vije? Po vajo si ata. Se te jenë që të duan. Që se zhjullë që te për të dohesh? A mote? Se. Se janë e rritën, më i fanë, janë e rritën. Në që i rritën, vajta të vdojnë që të bënë të bukura. Kurse ti vetë e shëmëton vetën me banë. Ti e budalatë, më i fanë, endë je e vogël. Unë budalatë? Se. Se që kur të rritës do të akus për mungin. Ashtu në manja, onë maje durit, prej po i banë, o të rafe. A ti që të rafa? A ti që të mbyrë? A të mone dhe ti fanë, ti me ma burit të ma. A të mone dhe ti fanë, ti me ma burit të ma. A në kusë nështë atë të takë fusë qabë, si të fogu të akë? A të mone dhe ti fanë, ka lusha në dhe të zhije. Zëprek! A jene më nëshme zëprek, a mare vesh? Që ku o t'i kështu, dhion vetë. Paja e manu është paja ime, që va për janë të mija, për muaj ka. Për tia, për tia ljumë dota. A mërë më shtetë pa, se që i salua mërë. Peshk dhe jushës, peshkatari. Peshk, peshk, qëfar peshku se? Pa që kërkon e budalache këtu? Budalache ti se? Gjirë që mund të kërkon një me jushë të një peshkatari, mi dismali. Në që nga bukur hënga, hënga pak për të bëf mirë. Një shka po di që të shokë. Shte pinja gjysh, ishi tovë të mordja. Në këtë punë ka dorë për të barë. Gjetur ditën ku gjithë burrat janë bazar. E mira gjyshe. Të shkojmë.
E di un vet, atë rau, atë shkundi mirë. Lohë me nuk e harën. Si ta punoj ashtu? Ma punoj me harën atë Zeka. Po Zeka? Të pyti Zeka? Donë të din të diqa për Malushin. I thasë të zdigjo. Ti, vërtet të diqe? Diqa di, por, nejtë. Asë gjë nuk dene. E di, e di. E di se që kishtë në flesin e që mirë gjiut. Asë kujt, asë një fjallë. Kuptove? Qoke. Besa. Besa. Me këtë rrugulluam, bështë të do me bjën e vejushës e... Me kë? Më shpendit. Pse? Pse, a? Pse është njipi pasë zbarë, e pasë zbarë dhe fliqi, plot shtepin me italian. Kurse e, ma, ajo vejusha po lullë me peshkatarit. Po pra, një së fare kje që është dhe ky, s'ka nga të darë tjetër. A që bëjnë shynë dhe bëtë se bakëm? Unë thëmë më mirë t'jën dajmë delet. Le t'ak pusë qafën me tonë nga të daj. Ta përzëm më një. Fon, oj fon, si rëshpendit? Fen! O Sven! E jetë tu! Ja, erra, a sta këna peshku? Pa peshku? Peshku e sta këna? A sot jep nona peshka, e? A sa i përjep e peshkatar e peshku, së për mundet? A një peshk, se jo ma hi, kaj! Me në nënti me emocioni. Se ndajemi keq. Ma e poshtër se dira juaj nuk ka nga shkilin në katër këm kali. Na fuin që tërë me radijin. Po karabinjerët si keni? Apo fred bat të barë që një? Morët poshtër. Morët pas tyrë. Hani delët. Përzeni farë në kitë. Desha të tërgoj këti gjëtë i gjatë. Rruj vezet të mosërët. E graudet të më prita të rruga e pazarit. Bore vesh. Jam në rëzik. Në mërë
Lasă-mi scurat. Garuga, fă doar coana. Qenë ke vajzë e bukur, e kam një vajzë. Si e ka emri? Eshtë e bukur zë. Kush je ti? Si e ke emri? Jam Sus. Gjerana, shta si e mdona? Kam si lurbet, patate. Dhe një qupë shumë të bukur. Shikoj. Vera! Vera! Vera dođi, ima që jenë novu prijatelisë. Do të vishë, Brënda? Eja, Brënda. Jo, se me pred babaj. Ku te pred babaj? Te rruga e pazari. A breqëm? Kako se breqëm? Ma uze që e natrak, shto drugo? Vidi shono prejt. Shikoj. Se fesin një pja gjëgjajt, ati që mërgjyët. E mjera, po tani të di rrugës. Fesin gjëgjajt. Mbaj, men. Grau, grau më mësme. Hej! Balo, organik, balo, se nuk të frakë! Dhev, organik, dhev! U tregoj fona që të ndodhe në pazar. E patëm punën pisk. A ma miru a punuam, ha? E dhe kjo ati më nësori, ta? E pra, miru pofshim. Miru pofshim. Hajde, volj. Hajde. Hajde, kakaldone. Dhe të shkull flokët njën nga njën. Ashtë me ndore ti, more, largohu. Që të i paftir? A shëtë se vajzë ashtë me ndore? Pa ndore, ore, dhe të mbyt. E ti që së ndore? Ha? U loftohet e të spjegoj. Manusha ka hyrë në mes të ashpëtoj kumërien. E pra, ajo është në ndore të manushet. Nuk preket. Është turpi madhë. A të e bëjnë vetëm një stelitë. E kur hynë në mes një femës, atëherë asë gjokë si me jegër nuk prekët. Mërë, asë gjokë si! Jam e ndorën tënde, moj manushe! Njës, moj, një spoja keqe. Mrejla! Fos! Fos, fos! E, e, e! Fes, fes! Po kjo?
Janë për të parë. Shatë që shihet. Kalau zë nuk do. Ej, signori! Jeni kua, signor Zeko, jeni kua! Kalau zë nuk do. Jente, signore, jente! E anonë sa të në ndaj! Kolanti! Anonë, bukëri! Kuj kontente, ju kontente dhe unë! Non ammazzarle. Perché non ammazzarle? Ma datele a Giovanni. Da 3 anni non ha toccato una donna. Da tempo fa l'amore. Se vuoi fare l'amore, bisogna trovare degli stessi. Ma de mie tartarughe, non de donne. Dai una tartaruga al tuo caro amico. Ecco. Prendi. Grazie. Mia moglie, signor Zecco. Ma mia moglie mi ha tradita soltanto 2 volte. Ma è bella. Alla salute di Grugliaiotte, signor Mario. Salute. Mentre, mia cara mamma. Alla salute di mamma Iotte, signor Mario. Ma lei è morta, signor Zecco. Molto bene. Ma mia madre è morta. Benissimo, salute, signor Mario. Evviva l'impero! Per tutti i santi e per tutte le donne. Vieni, bevo qua. Andiamo, signor Zecco. Ci hanno rubato le armi, ragazzi diavoli! Vogliono giocare con l'esercito del nostro duce! Questo non si può permettere, signor Zecco! Io regolo il signor Catfull! Atyre duhet bërë shpinën ma busë të barë. I tjeni dhe ti fmi, o Zek. Kam gjena ma pushtetin e kam dëruar. E kam dëruar, pra. Pra nda i kështë je me pushtet, me autoritet, me gjitha grumbull. Ore, apo talën ju me mua? Jo, re të pashim, jo, nuk do talën ju ti. Ti do plumë mllullet balit. Qëloni! Mbyllë, ora, Gjokë Gjeli, mbyllë se s'fliqet kush me ty, jo. Puta ty, puta.
Cât să-mi ban burri pe femei. Hețăș! E ta camrigean, ne le de hală tona. Siamo molto riconoscenti per tutto. Ciccione, beta fadial. Gente come strette. Aci che forti ci stai, e di un. Che c'è o fat? Che c'è o? Si se ne fa sembra un sviet in shtepi. Mo se poi merak fat, da ta gjen. Aspendo! Jemi se shkuam dar. Do ta gjejm. Po se është, ty natën të frinë shumë, dhe ta mbyllim me lëmsha. Andate ta s'po kërkoni, ha? Kërkoni! Së s'pia! Hëri! O, Rusto! Aha! Ja! Vajtë të guri pjake, sore! Vajtë të te! Vajtë të guri pjake, sore! Po, Delit, kush i soli, Delit? Për dhe i delë të laka, edhe asaj shtëpi edhe atër e deleve. A di që po vletë mori që knisë? E di, ba sabartë, fort mire di. Për adi një ju se që po bëni dhe që po nga toni. Mërë po shopë për të sen në kje, e mos kokorisë. A mërë vesh? Një jetim, një dritë syrit e pata, dhe më lartë për te. Këtë u më një një shtëpi. Haj! Mos ke merak, do t'a gjenë. Do t'a gjenë. O, shpend. Do t'a gjej, do t'a gjej. Hajde, hajde. Ujtë është i gomorë? I imi. A sërë të që më gjithë, a? A e një në vese, gomorin e kam blerë. Gomorë e të që më gjithë. Asë një atë me të tje? Më hapë një rrugë, ose... E pira mu lisin. Të lëshojmë, ku është që mërgjiu? Dihun për të oriahu, hajde. Gomorë e është që mërgjiu, po ja njohë jelën. I, sa gomorë buzbarë që ka. Italian! Do po vjenë. Nga shkoza. Kujto është kjo gomorë? Tili. Ah, të imi. Mos është i huj. Arë, sa kurva. Ja, imi. Të të ndalën fmit. Qëfar pjëtën? Unë fmit. E sa kam bi ka lepër, e. E, e din. Si ku dërvishit e ishte spion, nuk do të abasesin. Të ka dëshim. Këtë e ben që të mos dëshod në të. Hajtë baju. E, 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 Alberto, ti prego, quando ritorni domani, portami un litro di vino Chianti, ma puro. Va bene, maestro. Ma al buon vino, buon pesce.
Addio! Ciao! Sonte do të mjeshtrojmë barkën e peshkatarit. Edhe këti ja punuam. Të iki! Kopilat. Oho, po ku jemë, rajkune! Se kur je vesh, vajt? A se në se të ndon? Rajkune, ma jarune! Edhe mua dhe të jasë! Kamë të damaj! Me vajzat as me ju. Kalon kjo u ka vitër pa bokën. Kalon për së rrës. Vajzat me talin. Qunat me talin. Kalde u, kalde. Hajt të janë dresjuna ti sa morë. Pune morë. Ta kisha babana tje ku tje ti. Baba imës në kurbet. Kështu të ajtë të kjerëve. Ti ku erdhë për një punë? Sa që kje? Në vesë? Vesë. Mos për njën ai pjesë që fshiri. Që është kjo? Forta të armikut po dërmohën. Liria nuk është lartë. Lexoje, mbaj një mend, për hape me gojë. Afishe ndigje. Do të djegësh? Më njërë. Susja? Dini gjë për që mirë gjëmë? Nuk di. Nuk është në qytetë. Jini dhe delës. Në falni. Jo, jo, jo. Në falni, për të gutën. E kumba rrugën. Ku për shkoni? Të mulini, e kam një punë. E dini ku është rruga? Unë e di. Ku? E ja për shme. Gjëllat! Mirë, mirë. Dhe miru papshë. Së njëri me është i dishim. Mu më kone mullin. Pasta e dhe përshkatarë me është bërë fri. Mua mullin që... Dhe që gjerë mullin. Ka shkoj, a? Që është dhe dhekë? Ka shkoj më është për rati dreqit. Ka ndovë? E është me gjatë? Trebëj gjatë, kush ishte aja? A din kush është, ha? Ku vaj ti? Sajë, dim. Nuk dini, ha? Nuk dini asgjë. Ka shkoj, ha? A dini kush është ai? Hm? A din kush është ai? E dini se ka emrin? Radok se ka emrin. E mund vesh? Me pasë të ketë. Si të donë të ketë, për vete e ka. Për vete e ka, ha? E su? Mërë birë fiu, për vete ka, ha? Makarajta! Të gjithë ju i një makarajta!
ma careța te drește. Nu mor drește, eu mor. Mirë se jeni, Nikosh. Si e? Hyn. Mirë e jo fort mirë. Hyn e se burat e vejnë, keqë mirë. Një të bashkë nuk e kemë regullë. Cili? Një të mullirit. Pësër, Nikosh, më s'ka therur më ndër një fjallë. E ka therur vetën ai në dritë të syrit. Po se ti po ngutesh ose unë s'pët marrë vesh. Ani, doj, ani. Janin krisë më në besa shpejt. Hyn brenda fërshqyt. E më zbluaj. Ke mendjen. Shati ka sytë në ty. Ka që pata daj. Ta sash e shkolla. Zek! Zek, mare! Dëgjoni, dëgjoni! E dini kush po e vije fillit? Së lojnë? Shurva, po kush tjetër? Jo, rusa! Ma të rusa! As rusa! Ta që që të shkoj? Kote. Shpendi po e vije fillit. Shpendi, shpendi. O, shpend! Tiroj këtu kaqakun. O, kaqak! Nuk vije, jo. Do në të rri vetëm. Po shkoj jonë të tjo. Ko të keni? A kur të si nuk vije? Nuk fjetë fare, vetëm i vije fylli. Dikush mund të asjem? Manushe. Shpet. Manushe, mu të të pacim, shko me rështarë. Një zëjtë malë, prisë. Këtu këtë më liri. Yeah.